Praistu Rasi, tu zhe mogli byt kakite. Presidenti rus Vladimir Putin ka deklaruar se sulmet ruse me raketa dhe dron të kryer gjatë natës ndaj impianteve energjetike të Ukrainës ishin një përgjigje ndaj përdorimit të raketave amerikane dhe britanike nga Kievi. Në fjalën e tij Putin paralajmëroi se do të godasë edhe qendrat vendimmarrëse të Ukrainës me raketat e reja balistike ruse, për të cilat dha një sër detajesh. Vendi ynë prodhon 10 herë më shumë raketa se të gjitha vendet e NATO-s, të marra së bashku, dhe në vitin 2025 prodhimi i raketave me rreze të gjatë veprimi do të rritet me 25 deri në 30%, tha Putin. Shefi i Kremlinit tha gjithashtu se Rusia ka sisteme të tjera raketore të ngjashme me ato Reshnik, që u përdor javën e kaluar për të sulmuar Ukrainën. Dhe në rast të një përdorimi masiv të raketave Oreshnik në një sulm të vetëm, fuqia e tyre do të jetë krahasueshme me atë të armëve bërthamore, ka theksuar Putin. Pas sulmeve më të fundit ndaj impianteve energjetike të ndodhura natën mes së mërkurës dhe së enjtes, mbi 1 milion ukrainas kanë mbetur pa elektricitet. Presidenti Volodymyr Zelensky e cilësoi sulmin një përshkallëzim burracak, ndërkohë në kuadër të përpjekjeve të tij për t'i dhënë fund luftës, presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka emëruar generalin në pension Kate Kellogg, një besnik i tij, si ndërmjetës mes Kievit dhe Moskës. "Së bashku do ta bëjmë botën sërish të sigurt", deklaroi Trump në platformën e tij Truth Social.